Kjo shpreha që thatë ju të ngjashmit më shqetëson pak, sepse një partia jetojmë pluralizëm, edhe brenda partisë mund të ketë, domethënë, po themi karriera, prejardhje të ndryshme. Dhe duke përmendur këtë konceptin ngjashëm, fakt të vë theksin tek një moment i cili më del jo nga intervistat e Agronit, por të numri 2, domethënë një djalë që unë e përqej shumë, Raldit Kaprit, që kjo parti është e financuar nga Agroni, ekskluzivisht nga Agroni. Kjo është gjë që në një kuptim ngjan shqetësuese. Në një kuptim tjetër është sigurisht më mirë që ta financojë dikush që dihet mirë që ka burimin e parave ka të pastra, e ka me punë, nuk e ka me burime publike shqiptare, por ama do me thënë që e formëson atë parti me të ngjashëm, do me thënë sipas vetes e para. Kjo është momenti i parë që kam vëre, do me thënë që kontraston pak me atë përfuturimin tim të partive të reja që ndërtohen nga një bashkësi individësh që mund ta kenë prejardhje ndryshme dhe që kontribuojnë gjithsesi qoftë edhe pak sipas mundësive të tyre, se fjala mundësia po e abuzojmë, domethënë, por ama nuk kontribuojnë vetëm një vetëm. Kjo është se po të shikojmë edhe atë shpalljen tuaj, thonë vullnetar. Dhe unë imagjinoj që duhet kishte vullnetar edhe në kontribuim, që nuk ka, nuk është pranuar kjo. Së dyti, të financa. Po, të financa. Së dyti, kush ata që nuk ka? Unë, do të thënë, nuk kam intervistuar Nuk është e vërtet. Cili tha që kjo parti financohet me kontributet. Mund ta jap një përgjigje të drejtë për drejtë me këtë gjë. Tani, ne jemi në një shoqëri, mua mbet qefi që diskutohet edhe për këtë çështje, dhe kjo është një çështje që ha diskutim. Dakor? Dhe mund të ketë këndvështrime të ndryshme. Ka vende si Amerika, për shembull, që pavarësisht se në tani edhe një herë, se unë nisa një arsye tim, nëse do ta shpjegoj vetëm çështjen e financimit, ma shpjegoj vetëm, jo, ma shpjegoj vetëm atë. Pastaj vazhdojmë atë tjetrin. Ma shpjegoj, domethënë nëse unë ta lejonte për edhe që të ma thuash të çështjen e financimit. Numri 2 i partisë tha që kjo parti është financohet edhe është pozitive dhe një herë shkon nëse ne që kemi eksperiencë gjatë të punë. Ta thashi nuk është e vërtet në kuptimin që kryesisht po, por çdo kandidat, çdo antar i partisë Mundësia, kur bën aktivitet, ka dhe shpenzime të vogla, që nuk është e vinte Agroni thot hajde Agroni më jep lekë në naftë se vajta shpërndava flajera. Këtu do të them se cili sipas mundësive jep një kontribut. Pastaj ne jemi shkurt të themi që kryesisht në fakt kryesisht pse e bëra këtë observim, sepse emri Mundësia është, thash, e përdora, e radi u shqetësua, e përdora sepse të zëmë dhe kogdhima që vinte nga biznesi, natyrisht biznesi e afërt me politikën në një kuptim ose një tjetër, vuri një emër të tillë, pra është risi dhe emri, ai quhet i zgjidhja, ky quhet Mundësia. Edhe unë e provokoj radi thash, a ka edhe më shumë tha ngjan thash qendrës djathtë e ngjan tha Berlusconit. Edhe kjo në një kuptim nuk është bashkë, domethënë model Berlusconi ishte sigurisht një njerëz që mbahet mend për shumë gjëra të mira, por jo të gjitha të mira. Dhe kjo ishte diçka që më bëri përshtypje, prandaj e vura tekstin te kjo çështje e financimit të partisë. Në momentin kur e vëzhgoj atë faqen tuaj, ka shumë element pozitiv, ashtu siç kur unë kam parë karrierën tuaj me të vërtet përplasjen brenda PD-s, e kam vlerësuar që të ishin nga kandidat më serioz të drejtohem me ti për shkak të afërsisë dhe serioz për ta marrë kryesinë e partisë përballë Bashës dhe pikërisht për shkak mungesës hipoteka në raport me të kaluar. I po thënë këtë, kjo nuk bën që ne të shikojmë figurat politike, veçanërisht ata që tentojnë të kontrastojnë, të prishin status quo si shtat ju, të kundërshtojnë alternativat e vetëm, domethënë të shikojmë o bardhë dhe zi, pra të shikojmë çdo gjë që ju propozoni, pikpamje programore, pikpamje modelit funksionimit të partisë, ta shikojmë o si shumë bardhë ose shumë zezë. Domethënë çaj vëre unë në komunikimin tuaj publik. Ju vuani nga një smundje që është tipike e partive të vjetra, ose qoftë doni ju edhe partive të reja, që është lehtësia në denoncim. Domethënë, ju thoni, ju bëni tip kuici, për shumë në Instagram, thoni, kush është më i korruptuar, thoni, Peleshi apo Gjiknuri, ku përmend emrin se ku dioni tregon me fotografi si ato kartat fanti spathi dikush një vajzë se ndihmon atë. Ky apo ky, ky apo ky. Domethënë, kjo s'është as perëndimore, as lindore. Kjo është një lehtësi për denoncuar politikanët, cilët as disa prej atyre nuk janë të përfolur për me aferë,
është lehtësi, domethënë në funksionim, në komunikim, e cila është me karakter populist, por nuk është thellësi, as strategjike, as denoncuese, as spari. Dhe këtë e bën kur thash për edhe partitë e reja, janë strukur mbrapa spakut dhe presin thonë, do iki dhe ky në burg, tani ka rënë Rama, pastaj ka rënë dhe ky. Kjo mund t'i kënaq popullin, për pak, por kjo nuk i e buk. Populli do alternativa, populli do propozim. Kjo gjë mua për hir vërtet më kërcet në atë që është komunikimi juaj publik, pra lehtësia e papërballueshme e denoncimit pa fakte. E para. E dyta, lidhur me këtë denoncim, çfarë më bën mua përshtypje? Tani, shiko, se... Ose vazhdojmë, endërpres, dakor. Preket pak në 4 pika që unë do t'i përgjigje. Kështë bëhet monolog, të rëgjishtë do t'a bëja unë. Dakor. Unë do t'fusja kasetër. Dakor, Kështu që, tani, ta mari me rast. Kasetën e kishën fillim, por... Ishte një... Nese, unë mendoj që kjo që thash ishte mjaftu shumë serioze, sa që përgjigje seriozisht. Shumë serioze. E fillojmë nga financimi. Jo nga lehtësia e papërballueshme. Nga financimi i Partisë Mundësia. Nuk e thash në kritike, vetëm e evidentova. Po nuk thash e të kritike, unë të falenderoj që të ngritë si çështja. Tani, ne duhet dallojmë idealen nga e mundshmja. Dakor? Edhe unë do doja shumë që në Shqipëri të ekzistonin kushtet, që unë të hidhja një ide dhe gjithë së bashku të kishim mundësi që të bashkëfinanconim televizje politike dhe këto para të mjaftonin për të bërë një fushat elektorale edhe për të konkuruar. Dakor? Dhe unë do doja shumë, se s'kam dojë qef të madhën të gjoj para të mija. Jo për gjë, po i kam me punë, me djerës, nuk i kam të vjedhura, kupton? Kështu që do doja shumë, po nuk është e mundshme. Se cili bën sa mundet. Dakor? Po kjo është një diskutim, po unë do doja që para se të shkonim tek perfeksioni, se për mua kjo është t'i afrojë shumë perfeksionit të një sistemi demokratik se si duhet të funksionojë partitë politike, ne jemi në një vend ku parat e pista dhe parat e korupcionit financojnë qartasi partitë politike. Partia Socialiste ka treguar në zgjedhjet e fundit ka harxuar 3 milion euro, 2 milion euro, që është një tallje e madhe, është një vetë denoncim. Ata janë vetë denoncuar duke thënë ne parat që kemi vjedhur gjatë qeverisjes, po i përdorim që të fitojmë prapë zgjedhjet. Sepse 2 apo 3 miliona Partia Socialiste i harxhon në ditë. Jo, jemi dakord besojmë mbi këtë gjë. Se ashtu si të kërcet, ashtu, jo, mi dakord, po tani, se nëse të kërcet, jo, e kam fjallën që je dakord me mua që 3 milion euro Partia Socialiste s'ka shans të harxhoj në një palë zgjedhje. Je dakord me mua, se si të kërcet kjo, të kërcet ajo tjetër, se tani ndryshe, unë do vija ndyshim objektivitetin, okej? Tani, e njëjta gjë shumë e ngjashme ndodh me të gjitha partitë e tjera. Ktu ndodh edhe partitë e reja. Ka partitë të reja, ku unë kam qenë i vetmi që kam nxjerr fakte, jo se unë kisha ndonjë gjë, por se unë besoj që e vërteta duhet thënë. Dakor? Dhe unë nuk dëgjova askënd që të bënte një shkrim të vetëm, ashtu si kanë shkruar, me të drejtë, unë e pranoj kritikën. Nuk kam absolutisht asnjë problem. Hajde o burra, diskutojmë faktin që unë jam financuesi kryesor i Partisë Mundësia. Unë jam krenar për të, po si nuk pash një shkrim për partitë e reja që nuk tregojnë se nga nxjerrin këto financime. Si s'pash një shkrim për faktet që partitë e reja kanë dalë dokumenta që vërtetojnë që kanë patur lidhje me krimin organizuar. Vetëm ta mbyll, unë të ndalova, unë nuk të ndalova. Të lutem, unë nuk të ndalova. Si s'ka dalë një shkrim? Kështu që me pak fjalë, unë jam krenar dhe kjo më jep një liri të jashtëzakonshme mua dhe partisë që unë kam patur fatin të bashkëthemeloj, sepse na bën të vetmen parti që nuk kemi askënd nga pas, që na ka kapur, na ka dhënë lek, edhe pastaj kur të vemi të qeverisim nesër një ditë kur ndodhi, po dhe thjesht në opozit, mund të na kushtëzojë dhe të na marrë peng. Dakor? Kjo na dallon. Urdhë? Nuk është, të pak shtetet caktuar, për shumë Kosovë, kontributi i atij që është financuesi kryesor do të jetë i fraksionuar, domethënë veçanërisht në periudha fushate. Rreptësisht i përcaktuar. Ne po flasim për Shqipërinë. Pastaj ka shumë sa duash. Kurse për sa i takon, se tani përmendet cila ishte çështja tjetër që përmendet, kishte të financimit. Lehtësia e papërballueshme e akuzës. Lehtësia. Tani ne jemi në një i nderuar, ne jemi në kushtet që këtu jemi fushat elektorale, mungojnë 3 javë gjysmë nga zgjedhjet, dakord? Dhe unë e di sa herë kam dalur këtë javë në televizion, në media. Kjo është e parë. Dhe çdo darkë shoh emisionet, shoh debatet dhe shikoj analistë që flasin për mua, gazetarë që flasin për mua, shumë mirë bëjnë që flasin, po them, por
mos duhet të dalë unë se jemi në zgjedhje, jemi para zgjedhje, të dalë unë, të dali Barbara, të dali Eraldi. Dakor, nuk kam hapësira. Nga që dalë njerë të Ylli, njerë të Euronewsi, njerë të Opinioni, duke sikur unë jam gjithandej, unë dalë shumë, unë ke vlenë për mua dhe vlenë për gjithë. Unë do doja të kishim hapësira, të kishim hapësira që të flisnim, dhe çfarë bëjmë? Përdorim instrumentet tjera, si është Instagrami, Facebooku dhe TikToku, ku aty ti nuk mund të flasësh me gjuhën e vjetër, nuk mund të thuash të dashur miq, tani unë do prezantoj programin. Duhet gjesh mënyra për të komunikuar. Dhe ajo mënyra, ajo është një nga mënyrat, nuk kam bërë me qindra postime, ajo është një nga postimet që ka si qëllim t'i tregoj qytetarëve shqiptar se si disa ministra dhe deputet në hetim për korupcion nga Spaku, nuk po shkoj për te denoncimeve dhe gjëra që ne gjithë e di me shohim, ose në burg, sepse ka patur prove mjaftueshme, them që këta janë të korruptuar. Është një mënyrë për ta përcjell. Dakor? Po unë nuk flas vetëm për atë. Unë nuk flas. Ishin e tim. Të lutem. E shoh sa tani, unë po të them, unë po ja përgjigjen. Po unë kam folur, do analizosh qëllimet e mia tani. Tani e duke të pruar. Jo më kuptova. Më shko sa shqetësuar që je tani se unë nuk e di këtë fjalën. Hajde të nxjerrim, po të shoh shumë shqetësuar. Nga e vetë që s'jam fare shqetësuar. Se jam fare shqetësuar. Unë nga e veçanta nisem të tërë. Ta mbyll, po mirë është e drejta jote. Mos bëj psikanalizë. Po bëj psikanalizë, unë po them, unë nxjerr 100 gjëra. Unë nxjerr faktin që RTS-ja duhet ullet buxheti RTS, sepse 30 milionë euro për një televizion publik, ku drejtori i të cilit është dënuar, është dënuar, dakor, është dënuar sepse ka qenë pjesë e një afere korruptive, të paktën kështu thot Spaku, dhe kështu thot drejtësia, me vendim, gjykate, dakor, mendoj që mos harxoj 30 milionë euro në vit, po të harxoj 5 milionë euro në vit. Dakor, këtu ngrihen të gjithë e thonë, jo, do të mbylli RTS-n. Sa po e tregoj dhe me që nxori Ylli postimin tim ku mbaja qëndrim, ku qartësisht nuk kam thënë ndonjëherë do mbyll, se po të mendoj se do të mbyllur, do thosha që duhet mbyllur, nuk kisha nevojë. Dhe të gjithë gënjejnë në rrjetet sociale